pak e shumë matjet e mija, përshtypjet e mija, cilat rallë her jam gabuar, janë të tila. Pak e shumë që ju përngjajnë këtyre sondazheve, mendoj që vendendosja sillet aty diku afër 50%, në mos mbi 50%, por si të qoftë, ky është një realitet tashmë i njohur nga të gjithë në Kosovë. Ku e ka burimin e votave? Ku i merr këto votave të vendosja? Po sigurisht që votat nuk pikun nga qielli, votat i merr nga LDK dhe nga PDK. Mendoj që do të ketë patjetër një koalicion mes të vetëvendosjes dhe Aleancës për Arsimin e Kosovës, Ramusha Adinajn, për arsyen që të zgjidhet çështja presidentit dhe për të zgjidhur çështja presidentit dhe për të ecur përpara.